presoni për emrivatën, por nëse do të flasim realisht se çfarë do të ndodh, mendoni se do mbetet e majtë? Nuk duke patur parasysh si është realiteti, si janë kushtet. Po thash, nëse do të jenë zgjedhje. Po tani këto zgjedhje kemi. Këto janë votime. Pra, ne kishim votime në 14 maj në pjesën ndërmuese, unë nuk jam nga ata që e shoh bardhë zi. Në pjesën ndërmuese të bashkive të vendit kishim votime. Në disa bashki ku nuk pat. Për shembull, si mund të themun që ka fituar pse janë Rrogozhina? Kur herën e parë voton burgu, herën e dytë për turpin e tyre, e vendosin që të mos votoj burgu më. Votat e burgut e shpallën fituesin. Si mund të themun që ka humbë Bedri Qypin kur me votat e burgut? Si mund të themun Lefter Maliqin, për shembull që ka 27 kuti që thotë s'kan vula, s'kan kode sigurie, nuk kanë prozerbale, zazeja është mëll, nuk e kap kamera rreshtë e fundit atyre, dhe diferenca është 300 vota. Një bashki super e majtë. Unë nuk mund të them okay, dakord, nuk mund të them që na vollën vore, për shembull. Pra, kur është diferenca 80-20. Ai që është pushtet, me qenë një pushtet i mirë, i marrë dhe jo hajdut, suedez, norvegjez, apo di unë danez, ti merë 5% duke qenë në zgjedhjet lokale, sepse ka pushtet në madhë. Jo me qenë një pushtet hajdut, ku dy grupe parlamentare, 6 kryetar bashkije, gjysma qeverisë është me procedim penal, si këta, dhe me imi e i skandale, shifni si ra erë, gjatë fushatës, unë kam thënë që deri sa të marojt parat e hedhura fushatë, hero do tjetë pikat. Po shterojnë a vashava, se i morën, ca ikën, dhe ka fillu të ketë ngrejtje hero. I shala nuk i hedhin kajtë shumë kukës, sa të arzojnë hero në prapër hatët bashkisë kukësit. Pra, po t'jenë zgjedhje, jo votime, e kuptoj. Unë besoj, aq më shumë, për shkaku, moral, jo politik, moral, për të cilin për i bëhen zgjedhje. Pra të se qëfar ndodhe në kukës. A i faturën morale e ka paguajtur tek familja ti, faturën penale, nëse do të fajtohet nga gjykata e shkallës lartë, do të paguaj në dënimin penal, faturën politike, nuk them që e ka paguajtur, sepse këta ja kthejnë kusurën kollaj, Rama ka i stil që thot, të shikë kështë e në rufrutin, thot, kush ha darë dhe mas meje, që kojnë burë, që i për i lirë begjën, thot, kush ha mandarina, si duke dhe shef që është qefli i tyre agrumeve, i lirë edhe, pa e paketon gati, deri nga mezi shtatorit, e keke tufa dhe atë në grupin parlamentar të... Zotin Beqa? Po përpo, këtë të mandarinave. Po, të mandarinave. Atë edhe në i tjetër, po që këte e i dha durët edhe sot të ekspitali Shefjet në Rogjë, i tha që unë vitë shofë këto pajiset e sterilizimit, dhe po kush ka hangër mandarina mas meje dhe, unë e kam në i farmë njëre, e kam rezidencen e pëses nëmër 2, është Durësi, instituti i vujtis dënimit. Përse thoni deri mes shtatorit? Në fakt do t'ishe bënd mes korrekut me thënë drejtën, se që nuk mund të talesh, të morës zëvendës ministrit, dhe të tregohesh kondili, prokurori Spakut, i enverist, edhe nga gjeneza, i birë janë tarës gjukatës lartë, me thimë jo kondin e femi abdiju në mera, pëse Lefter Koha ka rrimë burgë dhe këtu nuk rrimë ministri në burgë? Pëse Sajmir Tahir rrimë burgë dhe nuk u futë zëvendës ministri? Ha? Gjëtë cilën e kërkova tek tendre uniformave. Janë vjetë 13 milion euro të faktuar tashmë me vendim të formës për e gjukatë. U dënon 8 fatkeq. Asi për tyre se kishtë eme në kalzimin që bërëj Murrizi. Unë e kam kalzuar tendre uniformë. Unë kam kalzuar 4 ministra, me Arben Imami, Ministrë Mëritis Pasarse, deri tek Sandra Leshi. Sepse ajo firmë ka mërë dhe tendre të uniformë të rejtërive të përgjishme të burgjive.